Amerikant jantuja ku zu kines, që për mes TikTokut jantuj vjedh të dhonat e qytetarëve të Amerikës. Pronari TikTokut, ByteDance, ka lancu 4 aplikacione gjeneruse të AI, inteligjencës artificiale, heshturazi, të mësuara prej OpenAI të GPT-s. CCAI, ChitChat dhe Cause janë platforma të krijimit të robotëve që lejojnë përdorusit me kriju dhe me ndo chatbotat e tyne. BagelBell gjeneron ngjarje në bazë të tekstit të tregimeve fiktive që ndryshojnë në bazë të zgjedhjeve të lexuesit. Po ByteDance nuk i ka ndërtu modelet themelore. Sipas zëvendësës së ByteDance, Jody Seth, aplikacionet mbështeten teknologjinë e GPT-s të OpenAI, që ka qasje përmes një licencë të Microsoft Azure. Po nëpër internet u shtu debatu më të madhe dhe se inteligjenca artificiale përbën një rrezik shumë të madh në privatësinë e njerëzve. Nga ana tjetër, edhe OpenAI përballet me akuza të ngjashme. Sarah Silverman, një stand-up komediane dhe disa autor të tjerë janë në mesin e një grupi që pretendojnë se OpenAI ka thy ligjin e të drejtave të autorit duke ushqyer ChatGPT-n punën e tyre pa leje.